ishin kundër si opozit kur ligji për rimëkëmbje ekonomike u miratua në kuvend. E tash as nuk duan të punojnë me ligjin aktual kur janë në pushtet. Lëvizja vetë vendosje pritë të bëj plocim dryshimin e kësaj përmbajtjeje, pas si konsideron se ajo aktualja nuk indimon bizneseve që kanë nevoj, por atyre që kanë përformuar mirë gjatë pandemisë. Së jetë një legjit që li të të ndihmonë vërtetet atë cilët ka nevojit të ndihmonë edhe cilët kanë pasur pasoja direkte në bizneset. Për shkakt të numrave në parlament, partia e Eman Rahmanit mund të mos e ketë problem këtë ndryshim, si kurse qeveria e Avdullahotit kur e pati propozuar. Nisma legislative 600 milion shemë të të rikuperim nga dëmet ekonomikët të shkaktuara nga pandemija COVID-19 në të parashien 200 milion euro në dim bizneseve private, kurse mbi 20 milion tjera për ata që kanë humbur punën gjatë kësaj periude. Bedri Hamza nga Partia Demokratike e Kosovës e cila pa ti mundësuar miratimin e ti, thot se duhet të punohet me ligjin egzistuas dirisa akuzon qeverin se nuk po interesohet për sektorin privat pa u zhvillu sektori privat, nuk mund të flasëm për një rritje ekonomike të qëndrushme, nuk mund të flasëm për rritje të vendeve të punës. Pra ndaj, kërkesë e jonja është që të zbatohet ligji i cili është aprovuar në kovendin e Republikës të Kosovës. Ndërkash në odën e afarizmit, angohen se mos pajtimet politike po shkaktojnë vonesa në ndim të bizneseve. O mos implementimi i ligje për ima ekonomike, sigurisht do të të edhe më teper, a dhe do të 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 E vetë pjesë e ligjit për rrimë këmbjet që u implementua tërsisht deri tash, është tërheqa e 10% të kursimeve pensionale në trostë.